në ngërmava për të shpëtuar sa më shumë jetë. Kemi parë skenat nga atje, skena totalisht jashtëzakonshme, të vështira dhe të rënda me familjarë që presin të dinë më shumë për fatin e familjarëve të tjerë, madje edhe në mosha shumë të vogla, mbase për të gjetur shpëtim. Për detajet dhe për situatën e sot më atje, do të lidhemi drejt për drejt me mjekun që operan në Izmir, zotin Gzim Dauti. Përshëndetje, zoti Dauti. Përshëndetje, mirë mbrëma. Faleminderit shumë për kohën. Normalisht pra një situatë e vështirë, po vazhdojnë ekipet e kërkim shpëtimit atje. Si është themi gjendja sot në këto zona të prekura nga ky tërmet shkatrues? Atëherë, të përgjithësi lajmet kryesore, pra numrit vdekurve, këto gjërat e përgjithshme, ju i dini se mediat turke dhe internacionale i ndjekin nga afër. Ndoshta ajo që mund të shnojë si fakt interesant është ato njoftimet ose informacionet që kemi nga kolegët tanë atje edhe nga njerëzit që njohim. Konkretisht unë me kolegët e mi nuk kemi shkuar në zonë edhe pse kemi shprehur dëshirën që të jemi vullnetar. Kjo nuk varet nga dëshira, po bëhet një aplikim në zyrat përkatëse. Pastaj ato sipas nevojës personelit që kanë mund të na thrasim, gjithsesi jemi gati. Mirë, po ka edhe mjek të cilët përgjithsisht punojnë nëpër spitale shtetërore turke, të cilët ose janë dërguar nga shteti vet atje fillimisht, pra janë pjesë e ekipeve të kërkim shpëtimit edhe të Ministrisë Shëndetësisë, zyrës për menaxhimin e emergjencave, AFAT. Por edhe mjek që kanë arritur të shkojnë nga zonat ndryshme, kur ishte ajo momenti i kaosit dhe nuk ishte filluar organizimi, sepse tashmë nuk mund shkosh, pra është vështirë të gjesh edhe biletë avioni, edhe nëse do shkosh vullnetarisht. Mjekët që kanë arritur atje tregojnë për kushte shumë të vështira, moti është shumë i vështirë, gjatë ditës është diku afër zeros, diku 5 gradë, ndërsa natën në të gjitha zonë bëhet fjalë për minus 5, minus 10 gradë vazhdimisht. Edhe në këto kushte në spitalet provizore që janë ndërtuar atje, sepse edhe spitalet konkrete që ishin ose kanë të kaluar kapacitetet e tyre ose janë dëmtuar dhe janë papërdorshëm, po në papërdorshëm. Në spitalet që janë në kushtet provizore, pra ka mungesa të mëdha ilaçesh, materialesh për ndërhyrje, serumesh e tjerë, ka mungesë ujë, ushqimesh, pra dhe thonë po bëjnë thirrje që më shumë të bëhen ndihma nga kjo anë sesa nga personel, pra mjek dhe specialistë të tjerë që duhen. Më vonë ndoshta do duhet edhe personel, por për momentin le themi është më shumë problem ajo situata që nuk ka mjete, ilaçe, medikamente e tjerë. Turqia është një shtet i fuqishëm ekonomikisht, mirë po qëndron mirë edhe në sa i përket aspektet shëndetësor, mbase numri i madh i të viktimave, të lënduarve e pamundson mbase themi ta rumbullaksoj ose ta mbuloj këtë nevojë për ilaçe, për medikamente të ndryshme. Atëherë nuk është vetëm numri i lartë, sepse bëhet që ta kenë edhe shikuesit tuaj të qartë, bëhet fjalë për një zonë që është jo sa tërmeti që ndodhi atëherë në Shqipëri që kapi Tiranën, Durrësin, pra një zonë që edhe për Shqipërinë ishte goxha e rëndë, bëhet fjalë për një zonë gjeografike që është gati sa Shqipëria dhe Kosova bashkë. Pra dhe këto 10 qytete, kjo zonë me 12 milion, 13 milion banor, është shumë e madhe. Është një ndër tërmetet më të mëdha të historisë së Turqisë, po edhe në rang ndërkombëtar. Pra, sado që i fuqishëm të jetë një shtet me një katastrofë të